Me sigjen e sot me Këshilli Bashkiak Durrës ka zhvilluar një mbledhje jashtëradhe nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Në rendin e ditës ishin përcaktuar 8 projekt vendime. Antarët pjesëmarrës në mbledhje kanë dhënë dakordsinë mbi pikat e planifikuara. Projekt vendime të miratuar gjatë mbledhjes së sotme të Këshillit Bashkiak janë: 1. Lista e familjeve përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi kushtëzuar për blok ndihmën ekonomike deri 6% dhe fondi nga të ardhurat e bashkisë për muajin prill. 2. Ndryshimi i vendimit të Këshillit Bashkiak numër 471, datë 23/12/2017. Për miratimin e linjave rreth qytetase të transportit publik për territorin e Bashkisë Durrës, itinerarin, stacionet dhe oraret e tyre i ndryshuar. 3. Ndryshimi pikës 2 të vendimit të Këshillit Bashkiak numër 41 datë 31/3/2021 për rakordimin e ndihmës financiare për familjet e dëmtuara nga përmbytjet e shkaktuara nga rreshjet e dendura në njësitë administrative Suks, Katund, Diri si dhe njësia administrative numër 6 të Bashkisë Durrës. 4. Përdorimi i fondit prej 74.042.220 lekë pa TVSH të përfituar në zbatim të vendimit të Këshillit të Ministrave numër 935 datë 25/11/2020 nga pjesa financuar nga grantet e fondit të rindërtimit. 5. Përdorimi i fondit prej 88.128.502 lekë të përfituara në zbatim të vendimit të Këshillit të Ministrave numër 213 datë 21/3/2021 në formën e transfertës së pakushtëzuar nga fondi i rindërtimit i buxhetit të shtetit. 6. Dhima financiare me vlerë 4.995.416 lekë me TVSH për familjet e dëmtuara si rezultat i dëmit të shkaktuar nga prishja e detyruar objekteve në njësinë administrative numër 3 të dëmtuara nga tërmeti sipas listës bashkëngjitur. 7. Fondi prej 300.000 lekë për rimbursimin e shpenzimeve për ndërhyrjet kirurgjikale dhe për rikuperimin fizik post-traum të voleybollistes Pamela Mehja, pjesë e skuadrës së voleybollit për femrat të UTA Durrës. Dhe 8. Dhënia e ndihmës financiare sipas listës së 12 me subjektet përfitues të programit të grantit për rikonstruksionin e banesave të dëmtuara si pasojë dëmeve të shkaktuara nga tërmeti datës 26 nëntor 2019.